Miqtë e emisionit Intervista e ditës, përshëndetje. Unë jam Erjon Çiku dhe sot do të jemi bashkë për të folur për një nga çështjet më të rëndësishme aktuale, siç është vendimi i ministrave të jashtëm të Bashkimit Evropian për shtyrjen e negociatave për Shqipërinë deri në qershor të vitit 2019. Si ndikon kjo tek vendi ynë dhe si shihet kjo nga klasa politike? Për gjitha këto do të jemi pas pak në studio me të ftuarin tim, por le të ndjekim fillimisht një blok informativ me ngjarjet kryesore të 24 orëve të fundit. Gjykata e Durrësit shpalli moskompetencën për gjykimin e 4 të arrestuarve për 3.4 milion euro që u gjetën në 2 Toyotat në portin e Durrësit pak ditë më parë. Të arrestuarit Edi Lika, Gim Çeka, Klevi Lika dhe Alban Molla Ymeri mbetën në burg. Eurot u gjetën në sedilet e makinave që vinin nga Belgjika. Vendimin e Luksemburgut për negociatat me Shqipërinë e lexuan ndryshe edhe në parlament. Debati në seancën plenare vjoi me akuzat e opozitës për dështim, ndërsa kryeministri foli për mesazhe urimi nga homologët e tij evropian, ndërsa kryeministri paralajmëroi nisjen nga puna për fazën analitike me qëllim hapjen e negociatave në qershorin e vitit të ardhshëm. Lulzim Basha foli sërish për dështim të procesit. Sherrri në një pikë bastesh mesnatën e kaluar në zonën e Kino Studios përfundoi me 3 të plagosur, njëri prej tyre në gjendje të rëndë. 2 vëllezrit Rivelino dhe Eugin Mumajesi, si dhe Ibrahim Durollari, u qelluan me pistolet nga persona ende të pa identifikuar. Policia gjeti në vendngjarje 9 gëzhoja, deri më tani janë 23 personat e shoqëruar. Një ditë më parë, një letër e firmosur nga 65 artistë i drejtohej krerëve të shtetit për një teatër të ri kombëtar, dhe mes tyre ishte edhe emri i regjisorit të mirënjohur Piero Mani. Për bashkëshorten e tij, aktoren Pavlina Mani, ky është një falsifikim i firmës së tij. Ajo thotë se i shoqi nuk ka vënë asnjë firmë pasi ai ndodhet në SBA, pasi është në gjendje jo të mirë shëndetësore prej 10 vitesh. Miqtë e emisionit Intervista e ditës, përshëndetje, ja kur i kthehemi sërish në studio pas blokut të shkurtër informativ. Tashmë unë nuk jam vetëm, me mua në studio është kryeredaktori i Gazetës Shqiptare, zoti Erl Murati. Zoti Murati, përshëndetje dhe faleminderit që pranuat ftesën. Përshëndetje, kënaqësi. Le ta nisim nga çështja më e nxehtë aktuale e politikës, siç është vendimi për negociatat. Në Luksemburg, ministrat e jashtëm të BE-s vendosën që për Shqipërinë dhe Maqedoninë nuk ka negociata të paktën deri në qershor të vitit 2019. Ka një shtyrje të hapjes negociatave, apo negociatat do të hapen zyrtarisht në vitin 2019? Si ta lexojmë këtë vendim? Unë besoj që në një vështrim më realist dhe objektiv, du të themi që Gota është për gjysmë me ujë. Pastaj mund të themi është gjysmë bosh ose gjysmë plot, kjo është në varësi të konotacionit edhe politik që jep secili prej nesh. Ne kemi parë rrështimet politike, se thua është Partia Socialiste që thotë është gjysmë bosh dhe Partia Demokratike është gjysmë plot. Megjithatë, unë besoj që ka arsye për të qenë optimist, duke qenë se ne kemi marrë një afat, është vendosur një afat, kemi një datë, një afat konkret për hapjen e negociatave për antarësinë finale në Bashkimin Evropian. Megjithatë, optimizmi im buron më shumë nga kjo datë, sesa nga vullneti i shprehur politik i Bashkimit Evropian për ta integruar Shqipërinë dhe Ballkanin Perëndimor brenda vetes. Kujtoj që pak vite më parë ka pasur një lloj, jo një lloj, po ka pasur një skepticizëm, po themi, për qenë kujdesshëm me fjalorin nga ana e krerëve të Bashkimit Evropian me zgjerimin e kësaj organizate në Ballkanin Perëndimor, ndërkohë që me strategjinë e zgjerimit që u publikua pak muaj më parë nga Jean-Claude Juncker, ne pam që në një farë mënyrë konfirmohej po themi vullneti i Bashkimit Evropian për të zgjeruar në Ballkanin Perëndimor. Pastaj, nëse Shqipëria po themi hap negociatat një vit më herët, një vit më vonë, pa diskutim që ky është objekti i debatit dhe i luftës politike, gjë që është krejt normale, se në fundit optimistët prisnin që neve Këshilli Evropian pra t'i hapte negociatat që këtë vit, dhe normal do t'ishte kështu. Megjithatë, besoj që ka arsye për të qenë optimist dhe për mos ta nxjerrë situatën. Në fundit, vullneti është shprehur dhe nuk duhet përsëris klishe ose të them gjëra që janë stërthën, por në fundit na takon neve për të bërë detyrën e shtëpisë. Si gjithmonë e kemi ne në dorë. Për të pa diskutim, ka vende që në gjithë procesin e integrimit ka vende që janë nisur mbas nesh, siç është Serbia, vende që kanë qenë të akuzuara për genocid, për hapje luftrash, megjithatë na kanë parakaluar. Pse? Sepse kanë pasur, po themi, vullnetin politik, konsensusin politik, politikan patriot, sepse patriotizmi nuk duket në kohë lufte, por edhe në kohë paqe, për ta ndihmuar vendin, për ta zhvilluar ekonomikisht dhe për të bërë, po themi, për të krijuar një reformë
gjyqësore të pranueshme për të bërë zgjedhje normale. Gjendja në Shqipëri këto janë të vështira për të arritur, prandaj është dhe e kuptueshme një lloj, po themi, frenimi i Bashkimit Evropian dhe ne nuk kemi pse jemi nervoz, po themi, me Brukselin, ne duhet bëjmë detyrat tona e para për të zhvilluar vendin, e dyta për të integruar përfundimisht në Bashkimin Evropian. Mirë, po duket se skepticizmi në dyert e BE-s ekziston akoma. Kujtoj rastin e Francës. Pse votuan kundër sipas jush Franca dhe Holanda për hapjen e negociatave me Shqipërinë? Pse ishin kaq skeptike? Shiko, nëse mbani mend pak javën parë, vetë presidenti Macron u shpreh që para se të zgjerohet, po themi para se të zhvillohet në gjerësi Bashkimin Evropian, më parë duhet shojnë brenda vetes dhe të zgjerohet po themi në thellësi. Presidenti Macron tha që Bashkimi Evropian ka nevojë për një reformë të thellë për shkak të probleme me funksionimin që ky institucion, pra kjo organizatë, kjo superorganizatë e madhe ka patur. Pra, pa diskutim që na takon dhe ne të bëjmë pjesën tonë, dhe ne mund të flasim vetëm për këtë, sepse sigurisht nuk mund të diktojmë ne Merkelit dhe Macronit se çfarë duhet bëjnë, por nga ana tjetër ka një lloj, po themi, ndërgjegjësimi brenda Bashkimit Evropian që diçka nuk po funksionon. Kjo u pa edhe me Brexit, por sidomos me Brexit, por po kështu u ndikua, po themi, ky lloj frenimi edhe nga kriza e madhe ekonomike që goditi Greqinë dhe vende të tjera të Bashkimit Evropian në vitin 2008, 10 vite më parë, por po kështu edhe, po themi, rritja e euroskepticizmit në disa vende të Bashkimit Evropian dhe rezultatet e mira elektorale të disa partive në disa vende, partitë që janë euroskeptike ose që janë për, po themi, për shkatrimin, për mos funksionimin e Bashkimit Evropian. Në këtë pikë presidenti Macron, por besoj edhe Rute i Hollandës, kanë bërë thirrje, po themi, për një vështrim më shumë nga vetja, që duhet reformuar Bashkimin Evropian në mënyrë që të mos humbas, po themi, lidhja midis krerëve të Bashkimit Evropian dhe popullit që jeton në këtë union, në këtë bashkim. Pra duhet që popullsia, po themi, qytetarët e unionit ta ndjejnë veten si një familje, ta ndjejnë veten që kjo gjë vlen, pra kjo gjë funksionon, sepse nëse euroskepticizmi rritet dhe nëse vetë, po themi, francezët, italianët, hollandezët, gjermanët krijojnë, po themi, lloj distance dhe nuk i pëlqen, po themi, ose shohin që diçka nuk shkon në funksionimin e këtij institucioni të madh, atëherë sigurisht edhe për liderët e këtyre vendeve bëhet më e vështirë për të thënë popullit tyre që shive se ne po zgjerohemi në bllokun e lindjes, po themi, në Ballkanin Perëndimor. Sa mendoni se problemet e brendshme të Bashkimit Evropian kanë ndikuar në vendimin për Shqipërinë? Po, unë besoj që ka ndikuar në pjesën më të madhe, në pjesën kryesore. Kur dëgjova pak javën parë, thash presidenti Macron që tha që para zgjerimit duhet vi, po themi, reformimi i Bashkimit Evropian. Unë aty kuptova që e tha, po themi, shprehimisht, nuk është se e latë kuptohet, ai tha që para zgjerimit duhet vi reformimi. Kështu që besoj që ata, po themi, krerët e Bashkimit Evropian ose vendet kryesore, është koha që të merren më shumë, besoj që unë po merren më shumë me, po themi, reformimin e Bashkimit Evropian dhe për ta shitur në një farë mënyrë këtë markë të madhe tek qytetarët e tyre, por edhe tek qytetarët e lindjes. Po në radhë parë, besoj që është një problem i brendshëm dhe besoj që ky problem i brendshëm ose këto handikapet vogla që unë rendita që bëjnë këtë problem të madh, besoj që janë faktori kryesor që kanë ndikuar në këtë vendim të Bashkimit Evropian për të hapur negociata, për të shtyrë me një vit hapjen e negociatave. Me këtë nuk dua të them që në Shqipëri funksionon demokracia normalisht, qeveria meriton notën 10 e tjerë. Por që ka një vit Por kur vjen çështja tek vendimet e mëdha, për të qenë të sinqert, janë më shumë vendime strategjike se sa vendime të politikës së ditës. Unë kujtoj që këtu në vitin 2008 është shpërtheu Gërdeci, dhe vetëm pak javë mbas shpërthimit të Gërdecit, po themi, krerët e NATO-s konfirmuan që brenda vitit Shqipëria do të ishte pjesë e aleancës më të madhe strategjike dhe fakti është që Shqipëria u bë pjesë e NATO-s, ndërkohë që kishte për ndjekje penale ministrin e mbrojtjes, gjysmën e shtabit përgjithshëm. Pra pa diskutim këto janë vendime strategjike, ndaj unë them që jam optimist, sepse një vit më herët, një vit më vonë, pa diskutim që ndikon, por nuk është në planin afatgjat nuk është domethënës. E rëndësishme është që rruga jonë, si thua, është e orientuar dhe është e vulosur drejt Bashkimit Evropian. Pa diskutim që ne urojmë që kjo të ndodhi sa më shpejt, por siç e thash, ka problemet jashtme dhe problemet brendshme. Ne na takon bëjmë detyrën tonë për të qenë gati që kur të bjerë zilja, ne të jemi, si thua, të përgjigjemi
kërkesave të krerëve të Bashkimit Evropian. Qershori i vitit 2019 do të ketë edhe zgjedhje në Parlamentin Evropian. Çfarë do të thotë kjo për Shqipërinë? Edhe a do ndikojnë zgjedhjet e Parlamentit Evropian më pas rrjedhimisht edhe për vendimin që do merret për Shqipërinë apo edhe për Maqedoninë? Po pa diskutim, vendimi, sidomos në vendet e mëdha dhe rritja e asaj që unë e quajta, po themi, euroskepticizëm, pra një lloj pakënaqësie e banorëve të Unionit për mënyrën se si funksionon Unioni, për mënyrën se si funksionon Bashkimi Evropian, besoj që ka ndikuar në vendimin për shtyrën me një vit dhe besoj që do të ndikojë edhe vitin e ardhshëm. Ka një lloj, po themi, frike, po themi nga dashnorët e Europës, Merkeli është njëra prej tyre, po edhe Macroni është një prej tyre, se partitë, po themi, nuk po them partitë e ekstremit djathtë, por po quaj parti euroskeptike, sepse mund të ketë edhe, po themi, partinë krahun e majt që kanë kritika për mënyrën e funksionimit të Bashkimit Evropian. Pra, rritja e kësaj fryme euroskeptike dhe përfaqësimi i kësaj fryme në parlamentet lokale, por edhe në parlamentet, po themi, kombëtare, por edhe në Parlamentin Evropian, pa diskutim që do të ndikojë edhe në vendimet e liderëve, sepse në fundit këto janë vendime që merren nga kryetarët e shteteve, në konsultim me ministrat e jashtëm, në konsultim me qeveritë e tyre, por pa diskutim edhe në konsultim me parlamentet e tyre dhe me vendet e tyre. Pra në një farë mënyrë, kryeministri fjalëveni Hollandës ose kryeministri Francës është i detyruar të dëgjojë zërin e qytetarëve të vet. Prandaj them që do të jetë një test që do të implikojë indirekt edhe Shqipërinë, zgjedhjet e ardhshme në Parlamentin Evropian. Duke folur për themi për euroskepticizmin, e kemi parë që edhe në Itali ka, po themi, forca që kanë shënuar rezultat mjaft lartë elektorale në zgjedhjet e fundit, që janë euroskeptike dhe janë kundër Unionit. Kemi parë dhe Salvini që bën show në Parlamentin Evropian, pra është një lloj përplasje, po themi, midis forcave, po themi, politike dhe individëve që janë pro Unionit dhe pro funksionimit të tij dhe atyre që mendojnë që Unioni është një projekt i dështuar dhe ka nevojë minimumi për reformim thelbësor dhe maksimumi për dalje nga ai, siç ishte rasti i Britanisë, që është një shtet, po themi, një nga 3-4 vendet, po themi, kryesore dhe që kanë qenë në shtyllë dhe fundament i Bashkimit Evropian, dhe pavarësisht se kjo deri tani duket që është kaluar lehtë, por në pikpamjen sidomos në pikpamjen strategjike, psikologjike për gjithë qytetarët e Unionit i ka dhënë një goditje. Prandaj them që nuk është një kohë tensionuar, por unë besoj që rruga jonë është e shenjuar deri Bashkimit Evropian. Pra nuk mendoj që ka projekt tjetër, jo vetëm për Shqipërinë, por edhe Bashkimi Evropian nuk besoj që do të mbylli dyert përfundimisht, sepse tani nuk dua ta teproj, po themi, me optimizmin, por pa diskutim një Ballkan më i sigurt është një Europë më e sigurt. Ne kemi parë që ministrat e brendshëm të disa vendeve kanë vizituar Shqipërinë dhe kanë pasur problem jo thjesht migracionin e palishëm, por edhe krimin organizuar, kontrollin, sigurinë e kufive dhe duke qenë nëse do vi dita, pra, kur të vi dita që Ballkani të jetë krejt pjesë e integruar e Bashkimit Evropian, atëherë sigurisht edhe vetë Unioni do jetë më i sigurt sepse kufi do të jenë më të sigurt, policia do jetë më e sigurt, pra siguria e përgjithshme është e rëndësishme jo thjesht për, po themi, për Tiranën dhe Shkupin, por edhe për Londrën, për Parisin, për Berlinin dhe me radhë. Sa mendoni se kanë ndikuar të ashtu quajturat nga opozita skandalet e qeverisë në vendimin apo në skepticizmin e vendeve të Unionit? Kujtoj këtu hetimin ndaj ish-ministrit brendshëm Samir Tahiri apo kanabizimin e vendit e të tjera akuza që kanë ardhur kryesisht nga opozita. Tani optimizmi im vjen e bie, sepse e vërteta është që pavarësisht se është një vendim strategjik, po themi që Ballkani Perëndimor të jetë në Bashkimin Evropian, shpejtësia me cilën ndodh ky proces është në dorën tonë. Unë përmenda që Serbia e ka nisur këtë proces mbrapa nesh, Malizi gjithashtu dhe na kanë parakaluar që të dyja këto shtete dhe vjen puna që ne barazohemi me Maqedoninë, që ka qenë një vend, po themi, mjaft mprapa, sepse ka pasur edhe probleme të forta dhe të fuqishme rajonale me fqinjen, siç është çështja e emrit. Prandaj them, vendimi strategjik për sa i përket Bashkimit Evropian është pozitiv, por kur vjen situata në Shqipëri ka arsye për të qenë, po themi, pesimist, sepse ne kemi parë kërkesa konkrete që ka bërë Merkeli ose partner tjerë ose ministri i jashtëm gjerman që ishte në Shqipëri, i cili tha shprehmisht që duhet luftohet krimi organizuar dhe korrupsioni, ndërkohë që ne kemi dëgjuar, po themi, ambasadorin amerikan, por
ne edhe dim se jetojmë këtu, që mjaft familje mafioze veprojnë këtu. Peshku Madh, 4 klanet fuqishme ose 20 familje mafioze. Tani unë pyes retorikisht cila nga këto familje mafioze është goditur në Shqipëri, më rezulton që nuk është goditur asnjëra dhe ne gjithë i njohim, sepse ato janë publike, qoftë në, po themi, në Veri, në Shkodër, qoftë në Durrës, qoftë në Lorë, të gjithë i dinë këto familje mafioze dhe nuk është goditur asnjëra për sa i përket krimit, për sa i përket korrupsionit, ka pasur kërkesa konkrete nga krerët e Unionit, Gjermani sidomos, duke qenë se ne, po themi, në mendjen tonë kemi një lloj protektorati nga ana e Gjermanisë në këtë proces, duke qenë se një nga 2 shtetet kryesore të Bashkimit Evropian, ka ndërkuar luftë kundër korrupsionit dhe dënim të zyrtarëve të nivelit lartë, ose të gjitha niveleve, por sidomos të nivelit lartë. Ndërkohë që faktikisht ne nuk kemi, po themi, vitet e fundit asnjë dënim, po themi arrestim ose dënim të zyrtarëve të nivelit lartë për korrupsion. Se ka pasur, po themi, në zyrtar të nivelit mesit për shpërdorim detyre, pa ajo është tjetër gjë. Korrupsioni është një vepër, unë do e quaj kryevepra penale, e quaj prekosh, sepse mendoj që nuk preket në Shqipëri dhe unë mendoj që ka një lloj, po themi, imuniteti. Ka një lloj imuniteti vepra penale korrupsioni dhe ka një lloj konsensusi midis partive kryesore politike që sa herë që ndodh rotacioni të mos bëjnë asgjë për të penalizuar e dënuar korrupsionin e paraardhësit. Ne kemi parë që edhe kryeministri Berisha, edhe kryeministri Rama, edhe në të kaluarën kryeministri Na, të gjithë kanë ardhur në pushtet me, po themi, me kartën antikorrupsion që kur të vi unë do korrupsionin dhe do dënoj, po themi, do çojnë gjykat dosjet e paraardhësit. Jo, unë mendoj që ka një, po themi, nuk do të futem konspiracion, po besoj që ka një pak të fshet PSD për t'i dhënë imunitet korrupsionit. Pra për të bërë logje kavaje në parlament, për të bërë seanca maraton nga 12 orë, 24 orë, për të bërë cirk për popullin dhe populli thotë o këta po zihen, po grien, ndërkohë që këta poshtë tavolinës ndajnë parat e hashashit, ndajnë parat e korrupsionit, ndajnë parat e xhiros multimilionere të kancerit që janë lotot, bastet dhe kazinot në Shqipëri. Të gjitha këto, kjo para e zezë për mua ndahet. Pra ndahet midis aktorëve kryesor politik dhe prandaj këtu në këtë vend nuk ndodh asgjë. Politika nuk i bën presion prokurorisë për të arrestuar dhe për dënuar zyrtarët nivelit lartë. Tani në momentin që ti të dhënën dënimi zyrtarëve nivelit lartë dhe ke 0, është shumë më vështirë që ti thuash Europa ne nuk na do sepse na ka NATO ose arsye të tjera. E vërtetë është që ti do të bësh detyrat e tua në këtë vend dhe pastaj të kesh, si thua, ta kesh kokën lart kur trokasësh në derën e Merkelit dhe të Macronit. Duke marrë parasysh gjitha detyrat që do të bëjë Shqipëria, por edhe koha që nuk pret vetëm një vit. A mos ndoshta jemi pak i jetim me këtë vendim të marrë nga Bashkimi Evropian, jemi pak i jetim si të vetmuar? Çfarë do ndodhë tashmë me Shqipërinë? Shiko, unë nuk mendoj. Unë thash e parë në një këndvështrim më të gjerë, jam optimist për faktin që Bashkimi Evropian ka konfirmuar si strategji të vetën që Shqipëria pra do jetë një ditë, po themi, pjesë e Bashkimit Evropian. Tani nëse kjo do të ndodhë mbas 5 vitesh, mbas 10 vitesh, që t'jemi sinqert, unë nuk mendoj që do të ndodhë brenda një dekade. Mendoj që kjo do jetë një proces i gjatë, por edhe vetë procesi, pra negociatat, bisedimet, edhe vetë procesi është deri diku është shpërblyes. Është shpërblyes në kuptimin që jo thjesht sepse ti përfiton nga fondet, nga grantet e Bashkimit Evropian, por sepse sigurisht rritet edhe monitorimi, rritet edhe vëmendja, rritet edhe asistenca e çdo lloji, pra në një farë mënyre bën përgatitjen finale, nxemjen finale për të hyrë në lojë, me që jemi në kohën e botrorit, bën, si thuar, nxemjen finale dhe pa diskutim që ti ke asistencë. Shiko, ne kemi fatin që jemi në një gjeografikisht në një vend, nuk po them që është kërthiza botës, por po them që ka një lloj interesi nga demokracitë më të mëdha, po them perëndimore, euroatlantike, se ne kemi parë që edhe Shtetet Bashkuara të Amerikës, pavarësisht se nuk janë në Europë, pra nuk kanë lidhje me Unionin, me Bashkimin Evropian direkt, kanë interes që Shqipëria të hyjë në Bashkimin Evropian, edhe dje pam deklaratën e ambasadës amerikane që përgëzonte, po themi, këtë proces. Pra ka një interes të themi të forcave euroatlantike, perëndimore, demokratike në këtë glob, që Shqipëria, po themi, të jetë pjesë e këtyre vendeve, sepse tani pa ne them që gjeografikisht ne mund ta quajmë veten deri diku me fat, sepse mund të binim fjala vjen diku nga Afrika dhe ti mund të kish edhe vullnet për të ecur përpara, po nuk do kujtohej njëri për ty, nuk do të hidhte njëri syt dhe në fundi do ishe vetëm. E vërtetë është që ne nuk kemi vetëm. Pra kemi partnerë ndërkombëtar të cilët jo thjesht me fjalë
e kërkojnë që Shqipëria të zhvillohet, por edhe me projekte konkrete dhe me investime shumë të mëdha që i kushtojnë dhe vetë partnerve, siç është rasti i reformës në drejtësi, sepse ka kosto jo thjesht financiare për taksapaguesit amerikan dhe të Bashkimit Evropian, por pa diskutim ka edhe një lloj kosto të imazhit dhe personale të individëve që e bëjnë këtë gjë, se ne kemi parë që mjaft po themi personalitete ose ambasador, ose kanë qenë pre e baltosjes jo thjesht në rrjetet sociale, por edhe nga figurat kryesore politike. Pra, e gjithë kjo ndihmë në një farë mënyrë që unë e quaj reformë drejtësi, ndihmë të madhe që partnerët ndërkombëtar japin Shqipërisë, ka kosto për ta. Kur kjo gjë ka kosto për ta, atëherë unë jo se themi besoj se mbyll rrezi, por kam një besim të plot që partnerët ndërkombëtar i intereson zhvillimi i Shqipërisë dhe që shqiptarët të jenë, po themi, të jetojnë cilësisht një jetë më të mirë dhe të jenë në standardet e, po themi, vëllezërve dhe motrave tyre në Berlin, në Paris dhe kështu me radhë. E kuptoj. Mirë, qershori i vitit 2019 do të jetë i rëndësishëm për Shqipërinë për faktin se do të ketë zgjedhjet e ardhshme lokale. Si është kur jemi një vit larg dy kampet kryesore, Partinë Socialiste nga njëra anë dhe opozitën e bashkuar nga ana tjetër. Partia Socialiste duket sikur ka nisur disi më shpejt përgatitet për zgjedhje dhe nuk e fshes se një sy e ka hedhur drejt zgjedhjeve lokale. Ju si ishini të përqendruar këto dy kampe? Shiko, para një këndvështrim më të gjerë, lajmi mirë është që situata politike në Shqipëri ka ardhur duke u shtensionuar. Pra vit mbas viti, po themi edhe zgjedhje mbas zgjedhjeve. Kujtoj që po themi 3-4 zgjedhje më herët, rreth një dekadë më herët, vriteshin komisionerë, ose rriheshin, po themi, militantët jashtë qendrave të votimit dhe procesi zgjedhor ka qenë një tmerr i vërtet. Fakti është që nga viti, po themi, 2013, se doja të merr shembull vitin 2011, por në atë kohë ishte ajo gara për 10 vota që la peng gjithë vendin për 2 muaj, kështu që s'mund ta marr si shembull të mirë. Paktën që nga viti 2013 në këtë vend janë zhvilluar zgjedhje, po themi, brenda standardeve. Janë zhvilluar zgjedhje të pranueshme, nuk ka zgjedhje perfekte. Në fund ne kemi parë edhe në vendet zhvilluar, kemi parë në Shtetet Bashkuara të Amerikës që ka, po themi, kontestim ose tension normale, sepse pushteti është i ëmbël edhe josh të gjithë. Por nga ana tjetër besoj që zëvendësimi i liderëve kryesor në parti tradicionale shqiptare e ka të shtensionuar politikën shqiptare. Pra duhet të them, ka ikur Fatosnano, ka ardhur Edi Rama, ka ikur Sali Berisha, ka ardhur Lulzim Basha, ka ikur Ilir Meta, ka ardhur Munia Kryemadhi. Tani, secili ka qëndrimin e tij personal më mirë më keq, por unë do vlerësoja që, po themi, rinovimi i leadershipit në forcat kryesore politike e ka zbehur tensionin politik që kemi parë kohë më parë dhe e ka futur, po themi, edhe proceset zgjedhore në Shqipëri, ka futur deri diku në, po themi, në periudha deri diku normale ose, po themi, të pranueshme, pavarësisht se këtu ka zgjedhjet janë probleme mjaft të mëdha, për të qenë sinqert, me blerje vote, kryesisht me blerje vote, por edhe me presione, me trafikimet votës të tipit unë të fusë në punë, po ti më garanton votën familjarë ose të fisit e tjere. Këta janë probleme që duan breza, për të qenë sinqert, të shërnjosen nga psika shqiptare, por unë mendoj që është ende herët për të folur për zgjedhjet e ardhshme, por është e vërtet kjo që thoni ju, që ka një lloj mobilizimi më të madh nga ana e Partisë Socialiste dhe për të qenë sinqert, Partia Socialiste ka qeverisur në këtë formë, pra ka qeverisur në një farë mënyre sikur ka qenë gjithnjë në fushat dhe mobilizuar, duke zhvilluar dialogje me Shqipërinë vit mbas viti, duke zhvilluar ture llogaridhënie vit mbas viti, pra vit mbas viti kanë qenë emrat ndryshëm, pra por ka qenë, si thua, zbritje në bazë dhe kontakt me bazën. Partia Socialiste është një parti me ka shumë dekada eksperiencë, dhe është një parti e vjetër dhe di si po themi ta mbaj elektoratin e saj në tension dhe di si ti afrontoj, si të përball në fushatat elektorale. Në këtë pikë kam një kritik për Partinë Demokratike, sepse duket që ka devijuar pak nga boshti, po themi, klasik i kësaj partie, duket që në një farë mënyrë e ka humbur, po themi, kontaktin me, nuk po them me zgjedhësit, me popullsinë, por sidomos me strukturat e partisë. Unë mendoj që strukturat e Partisë Demokratike në përgjithësi ndjehen të braktisura nga leadershipi dhe mendoj që ka një hendek dhe një diskordancë nga leadershipi i Partisë Demokratike, që në fakt është Lulzim Basha,
dhe strukturave në bazë të kësaj partije. Këto ndoshta për vende mjaft zhvilluara strukturat e partive në vetvete mund të jenë parëndësishme, sepse ne kemi parë që jashtë funksionon ndryshe, funksionon ka partia elektorale, partia liderit, del ai 5 Stelle të bën një fjalim në shesh dhe ka fituar zemrat e qytetarëve, mbaron diçka, por në Shqipëri ku demokracia është, po themi, e mangët dhe funksionon me hile, jo me rregulla, ka nevojë që një parti politike t'i mbajë lidhet me strukturat, dhe ka nevojë në një farë mënyrë t'i kënaqë të gjithë, të jetë mobilizuar gjithmonë, pra ta mbajë, si thua, kontaktin me njeriu, me elektoratin, ta mbajë direkt në mënyrë drejt për drejt, jo thjesht me statuse në Facebook ose me dalje televizive. Pra mendoj që në këtë pikë Partisë Demokratike i mungon një sekretar organizativ, që me sa di unë nuk e kanë ende, nuk e kanë emëruar, e kanë lënë vakant atë post, por që ka rëndësi jetike mund të rezultojë që të ketë rëndësi jetike dhe vendimtare për zgjedhjet e ardhshme. Megjithatë, Partia Demokratike është ende në kohë në një farë mënyrë për të përgatitur, për ndezur motorët e fushatës elektorale dhe për të konkuruar denjësisht për zgjedhjet e ardhshme, të cilët, siç thatë ju, janë mbas një viti dhe ka kohë për çdo parti pra dhe për çdo gabim për të korrigjuar, qoftë majtas, qoftë djathtas. A mendoni se PD dhe LSI do të shkojnë bashkë si një forcë vetme në zgjedhjet lokale? Mendoj që kjo do të ishte në një farë mënyrë rrjedha logjike e zhvillimeve, sidomos nisur nga zhvillimet e fundit, muajt e fundit, vitet e fundit, ne kemi parë që këto dy parti kanë dalë në protesta bashkë kundër porrëzimin e qeverisë Ramës. Pra në një farë mënyrë kanë mbajtur qëndrim politik kundër qeverisë Rama dhe në një farë mënyrë për të qenë koherent, pra për të ruajtur një lloj koherence, je detyruar që të mbash të njëjtin qëndrim, qofshin këto, po themi, zgjedhje parlamentare, qofshin zgjedhje lokale. Nuk do ishte natyrale që njëra në këto parti, LSI-ja fjala vend, të dilte në krah të Edi Ramës zgjedhjet vendore për të vazhduar pra për të qenë opozitë dhe për të i bërë, po themi, oponentës deri në vitin 2021 në zgjedhjet e ardhshme parlamentare. Rrjedha, po themi, rrjedha logjike e do që këto dy parti të jenë, pastaj nuk e di, në situatën, po themi, taktikën elektorale që do zgjedhin, nëse do jenë bashkë në koalicion, nëse do të garojnë vetme dhe pastaj njëra do t'i lërë një kandidat njërës në një qytet dhe tjetra të ketë kandidati në një qytet tjetër, fjala vjen tjetë kandidati Partisë Demokratike i mbështetur nga LSI-ja në Tiranë dhe i LSI-s i mbështetur nga PD-ja në Durrës, pra nuk e di nga pikpamja taktike si do veprojnë, por unë besoj që nëse duan pra këto parti që të ruajnë besueshmërinë në elektorat, duhet vazhdojnë të jenë koherente, pra të qëndrojnë në opozitë siç janë, sepse është ngritur kohët e fundit një lloj pikpyetje edhe për qëndrimin e, po themi, Lulzim Bashës, sepse është folur kohët e fundit në shtyp për, po themi, qeveri antimafia, për një qeveri për integrimin. Mendoj që edhe vetë zoti Basha duhet të jetë i qartë në këtë pikë dhe nëse do të ruajë, po themi, koherencën dhe mos vjojë të marrë rezultate dobta në zgjedhjet e ardhshme, duhet t'i ndërpres një farë mënyrë, t'i bëjt qarta njerëzve ose medias, ose qoftë të thashë themeve që jo, nuk ka qeveri me Edi Ramën deri në zgjedhjet e ardhshme ku do të ketë një përballje. Pra unë besoj që gjithmonë nëse nuk do të kemi surpriza, zgjedhjet e ardhshme do të jenë nga njëra anë Partia Socialiste, nga ana tjetër këto dy parti PD-LSI në një opozitë të bashkuar. Mirë, ndonë se zgjedhjet e ardhshme lokale duan edhe një vit kohë, duket se me korrikun do të mbyllë edhe ky sesion parlamentar, po si paraqitet veja? Do jetë një verë nxehtë për politikën ose mos a do ketë ndryshime në qeveri, siç është lënë të kuptohet disa herë në media të paktën? Atëherë, zoti Rama në takim me grupin parlamentar, edhe her pas here para pak muaj, sidomos e tha shprehimisht që mund të ketë ndryshime në qeveri. Nga këtë pikpamje nuk ka asgjë, po themi, negative ose tronditse që qeveria të rinovojë, nëse një, po themi, një ministri ose një dikaster, një institucion nuk funksionon ose titullari i këtij institucioni nuk ka, po themi, besimin e kryeministrit, është krejt normale që ai të zëvendësohet. Kujtoj që Italia, po themi që mbas luftës dytë botërore mund të kenë ndruar 60-70 qeveri dhe sot është, po themi, një nga vendi i Bashkimit Evropian, është një nga, po themi, superfuqitë e botës ose ka qenë deri 10 vite më parë. Pra unë besoj që rinovimi i qeverisë shpeshherë mund të jetë pozitiv, mund të bëjë mirë. Unë besoj që do jetë një verë jo e tensionuar nga pikpamja politike, mendoj që do jetë një verë mjaft e qetë dhe unë përpos, po themi,
teatralitetit që këta bën një herë në javë në parlament, më duket mjaft e qetë situata politike. Shpeshherë, domethënë, tenton Partia Demokratike ta tensionojë artificialisht, por nuk mendoj që ka një partitizëm të thellë, një përplasje të fortë mes dy kampeve. Mendoj që në një farë kuptimi opozita është ende duke lëpirë plagët e humbjes së fundit elektorale, që ishte një humbje e thellë, dhe mendoj që duhet shumë brenda vetes para që të jetë e gatshme për përballjen e ardhshme elektorale, vitin e ardhshëm, por qoftë edhe po them për përballjen e madhe në vitin 2021. Për sa i përket qeverisë, pastaj kam mjaft kritika, por çështja është që nëse kryeministri vlerëson që kjo qeveri ka nevojë për rinovim, nuk ka asgjë, po themi, negative, dhe nga kjo pikpamje nuk humbet besueshmëri qeveria nëse rinovohet. Madje nga kjo pikpamje kam kritik për kryeministin Rama, për mua në moment caktuar ai duhet të kishte zëvendësuar disa ministra që kanë qenë javët dhe muajt e fundit pjesë të skandaleve mediatike, politike, por edhe ka qenë subjekti i shkrimeve në gazeta dhe në revistat e huaja, pra kanë qenë subjekt ose edhe në takimet me partner. Janë përfolur individ, ministra konkret. Kështu nga kjo pikpamje nuk mendoj që qeveria dhe Shqipëria nuk ka pse merr kostot të tepruar nëse një ministër nuk ka rezultate. Në fundit ky është përmirësimi. Pra, ky është përmirësimi, besoj që çdo parti duhet dhe çdo kryeministër duhet të ketë po themi të kujdesshme, të zhdërvjellta këto antenat e autokorrigjimit dhe ta kuptojë kur populli, po themi, ose një pjesë e shoqërisë ose qoftë edhe institucione të rëndësishme janë të pakënaqur nga puna e dikujt, atëherë do ishte krejt normale ta zëvendësojë me një personalitet tjetër. Zoti Murati, ju falenderoj për gjitha informacionet e këndshme dhe opinionin që ndatë me ne në studion e emisionit Intervista e ditës. Ishte kënaqësi.